Kudo që del, ka do që shkon, sheh musliman në vendin ton. Sa me goje, sa me emër, sa me pune, sa me zemër. Sa u kam bet feja në gjami, vesh në gjuma e në teravi, me një qeli, me një mërdu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة والتسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falenderojmë dhe lavdërojmë Allahun Azza wa Jall për dhuntit e shumta që na I ka dhënë, për udhëzimin e bam. Salavatet dhe selamet për shëndetit dhe duat tona më të mira dhe më të sinqerta janë për dashurin ton Muhammedin të birin Abdullahut, familjen e tij të pastër, shokët e tij të nderuar dhe me gjithë pasuesit e sunetit të tij të pastër deri në ditën e gjykimit. Nderuar vëllezër besimtar, pas falënderimeve të Allahu xhalla shanu që na ka mundsuar që sot të jemi në mesin e juaj, kisha dash që të falenderoj edhe kryesin dhe xhamatin e kësaj xhamie, si dhe imamin e nderuar të kësaj xhamie që na dha mundësinë që sot të jemi mesin tuaj inshallah, me shpresë se ndoshta do të na I falni disa minuta më tepër se sa që është e zakonshme për kohën e juaj. Ajo që jemi mundu sonte të ndajmë bashk me ju është çështja e Islamit dhe muslimanëve, çështja e asaj se sa jemi musliman. Sa jemi musliman jo në numër, jo në kvantitet, po sa jemi musliman në kvalitet. Andaj e kem quajt ligjëratën e sontit inshallah sa përqind jemi musliman. Ndoshta është e çuditshme pak pyetja sa përqind jemi musliman, duke marrë parasysh se me përqindje nuk është matë në kohë të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam vlera e njerëzve, por duke marrë parasysh që pejgamberi alaihi salatu wassalam ka thënë se namazi është I ndarë në 10 pjesë. Dikush I merr 10 të 10-at prej sevapave të namazit ti, dikush I merr 9 të 10-at, dikush 8 të 10-at, dikush 7, dikush 6, dikush 5, dikush 4, dikush 3, dikush 2, dikush 1 të 10-at e sevapit të namazit të ti. Se njëri kur të hyn namaz duhet me pas parasysh që namazin e duke e bë për hir të Allahut Teala, dhe shpreson shpërblimin prej atij ndaj të cilit e ke bë adhurimin e ibadetin tënd. E nëse koncentrimi yt nuk është si duhet, nëse lidhja jote vertikale nuk është si duhet me Allahun Azza wa Jall, ty do të paksohen sevapet e namazit ta. Nëse futesh namaz, edhe ajo çfarë ndodh shumicës së muslimanëve, fillojnë me të ardhur mendimet nga më të ndryshmet për problemet financiare, për problemet familjare dhe idetë të ndryshme që shejtani vazhdimisht vjen dhe të përshpërit në veshin tënd, ndjenja dhe mendjen tënde për këtë dhe atë çështje të dynjas. Sa më shumë që mendja jonë është e kputur prej atij I cili e ka bërë obligim namazin, aq më pak do të kemi shpërblim prej tij. Sa më tepër që është mendja jonë e lidhur me dynjan, aq më pak do të jemi të shpërblim për Allahut Azza wa Jall. Dhe për këtyne personave ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka persona dhe njerëz të cilët fare nuk marrin asnjë sevap për namazit të tij, përkundrazi çdo namaz merret dhe shkon lart te Allah Azza wa Jall
dhe shiqohet saktësia e saj, njeti se sa është bërë për hir të Allahu Teala dhe në baza saj Allahu Teala bën shpërblimin. I vetmi ibadet që ngritet nalt në këtë formë është namazi, se është i vetmi ibadet që është bë obligim nalt e nuk është bë poshtë. Edhe agjerimi, edhe zeqati, edhe haxhi, edhe urdhat tjerë kuranor dhe të Allahu Teala janë bë obligative nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam në tokë Muhamedit alayhis salam. I vetmi farz që është bë në qiell është namazi dhe si i till kontrollohet prej vendit ku është bë obligativ për Allahut Teala. Për arsye se njeriu ka dy qëndrime kashi Allahu Teala, sikur që thotë Ibn Qayyim al-Jauzi, dy herë qëndrojmë për Allahu Teala. Njënën e kemi në këtë dynja, dytën e kemi në ahiret të Allahu Teala. Në këtë dynja e kemi qëndrimin namaz. Sa më mirë që dim, edhe më shpesh me qëndru për Allah në këtë dynja, shumë më shkurt do ta kemi qëndrimin për Allahu Teala në ditë Kiametit. Hesapin do ta kemi të lehtë. Sa më pak që do të qëndrojmë për Allahut në këtë dynja, shumë më gjatë do të rrim për Allahu Teala në ahiret, me dhanë gjevapin dhe me u përgjigj Allahu Teala se çfarë bën ti robim në dhuntit që ti dhash. Dhe një përqinje të këtil do të mundohemi sonte të shqyqojmë neve në vetën tonë sa jemi musliman, ne muslimanët e sodit, dhe se cili prej neve në baza saj që do të mundohemi të themi diq, do të shehe vetin edhe do t'ja jepe vetit përqindjen e vetë, unë vërtet a jem aj i cili po kërkohet prej me nga në Allahu Teala dhe Muhamedit alayhi salatu vesselam. Kushti i parë është muslimani çfarë cilësi duhet të ketë? Muslimani duhet të jetë i bindur ndaj Zotit tij, ndaj Allahu xhalla shanuhu, ndaj atij i cili e ka kriju. Është Allahu Teala që të ka kriju. Është Allahu Teala që të ka udhëzu. Është Allahu Teala që t'i ka mësu ty gjanat se si ti më ofru Zotit tënd. Është Allahu që të ka furnizu. Dhe çdo gjë që është për rreth teje që sheh dhe nuk sheh, është në nështru dhe është vunë shërbim teje, në shërbim tëndin si njeri. Andaj ti duhet falenderu Allahu Teala. Dhe kushti i parë për robin është masi e njeh Zotin me ju bind Zotit, me i bë itaat Allahut Azza wa Jall. Se Allahu Teala urdhron dhe thot atiu Allah wa atiu Rasul. Bindjoni, bani itaat Allahu Teala dhe bani itaat bindjoni Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nëse ti do të jesh i dëgjum ndaj Allahu Teala në këtë botë, Allahu Teala shumë lehtë do të bëhet për ty mbi gjykimin. Nëse ti rrin me ndamad dhe nuk e nështron vetin kashi Allahut, nurnat e Allahut dhe ballin ton nuk e qet në sejdë për Allahun Teala dhe bën qibër, bën mendamasin këtë botë, duke mos respektu ligjet Allahu Teala, Allahu Teala do të paraqitet se një prej emrave të tij është mutakabbir, mendje madh dhe i lartësum ndaj gjunaqarit në ditën e gjykimit. Ti robi jam ke ai i cili singojshë ligjet e mia, ti isha ai i cili nuk deshte mi u bind Zotit tënd, ti isha ai që s'dojshë me respektu pejgamberin tënd, po Allahu Teala atëherë bëhet ndaj teje i tillë që mos me të mëshiru dhe mos me të lehtësu dhanjen e llogarisë të Allahu xhalla shan. Muslimani pasi që i bindet urnave të Allahut dhe të pejgamberit alayhis salam dhe bëhet për atyne që Allahu i ka përshkru besimtar të vërtet, të cilët thënë pasi që e nin urdhnin e Allahut dhe të pejgamberit salam, sami'na wa ata'na. Muslimani thot dëgjum edhe unë ashtru. Kafiri thot sami'na wa asayna, dëgjum mos pengojmë. Te ne kur t'ja tregon dikuj haramin, ati i cili përdor alkoholin, ati i cili përdor kamatën, ati i cili ja ka andja edhe ka qef me bë zina, edhe i thu harama e di, o që fajt edhe na i dit. E di, o që po duhet me kena në gërbet edhe na i sen me bë, hajt qështë. Ati, Allahu xhalla shanuhu me tëne ka llogari krejtësisht tjetër dhe ky për ngjan atyne të cilët janë sami'na wa asayna, dëgjum me po nuk pasum dhe refuzum atë çfarë Allahu Teala kërkoi prej neve. Besimtari i mirë don për hir të Allahu Teala dhe urren për hir të Allahu Teala.
ti je obligu me dash vllaun tan për hir të Allahut Teala. Innamal mu'minuna ikhwa, besimtarët janë vëllezër. Njëri është i përbën prej materjes, trupit dhe prej shpirtit. Vllain që ta ka bërë nëna të lidh me to gjaku dhe gjeni, të lidh lidhja fizike trupore. Vllai që ta ka bërë Allahu Teala të lidh ty lidhja shpirtërore. Se të dytë janë robër të bindur të Allahut Azza wa Jall. Andaj lidhja shpirtërore është lidhje e përjetshme se shpirti nuk vdes, andaj është më e fortë lidhja shpirtërore se ajo trupore. Prandaj lum për atë i cili do vllaun e vet për hir të Allahut Teala dhe e konsideron vlla me të cilin inshallah do të jetë në xhenetet e bukura të Zotit vet. Prandaj tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, thalathatun man kunna fihi wajada halawata al-iman, tri cilësi, tri virtyte të kush gjindën ai ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Cilat janë ato? Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam me qenë më i dashur të ai se çdo gjë tjetër. Nëse të ti urdhni Allah dhe pejgamberit alayhi salam e mun nefsin tënd, se thu wallahi Allah jam masim ka urdhëru këtë punë do ta bëj, ani pse unë s'po du me e bë. Nëse Allah më pas ka ndalu mu kët, unë do të ndalohem, ani pse nefsi po më thot mu e mirë që kjo plavush ka shko me çet femën, se kjo po don. Shko bane qëtë hajni, shko bane qëtë trati, shko bane qëtë biznis të ndalu, mrakin, apo atë, kë nefs, nëse ti arrin me mujtë, për hirtë Allahut Azza wa Jall, dhe e ban Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qenë bi nefsin tënd dhe fjalën tënde, dije se ki virtytet e muslimanit dhe të shtohet përqindja e kvalitetit tënd si musliman të Allahu Azza wa Jall. Po ashtu, vazhdimi hadithit thot, e shion njëri ambëlsin e imanit nëse e don vllaun e vet pa interes të dynjas vetëm për hir të Allahut Taala. Nëse e don dikant për hatër të Allahut Jalla Shanuhu, Allahu Taala në ditën e Kiametit do të strehoje ty në ditën kur nuk ka hije, jashtë hijes Allahu Taala, Allah i ka me të strehu ty në ditën kur 50.000 vjet ditë mahsherit do të qëndrojmë për me prit ditën e dhënies së llogarisë. Ajo është sikur një paradhom e dhomës në sup me të qu ty, ku duhet me të marrë dikush prej sigurimit në pyetje çka ke bë dhe çka s'ke bë. Me të tregu shpionazha se ti me ko ke fol, çka ke bë, te kush ke net, te kush ke shku. Para me në vete me një dhomë të tillë që po të presin mrenda. E ajo e ditës Kiametit është halama e rëndë, se nuk ka avokat, nuk ka prokurori, është gjykatësi suprem, krijuesi i gjithësisë dhe yti Allahu që ka me të ngrehë në llogari dhe për çdo fjalë tënde ka me të marrë ty në llogari. E atë ditë 50.000 vjet s'ka me të folë Allahu Taala. 50.000 vjet asnjë robit s'ka me i folë. Dhe ka me pas njerë që kanë mu njerësi deri në zogën e kambës tyne, deri në gjuj, deri në fyt prej galeve. Ka me i ranë njërit mend sa zina ka ba, ka me i ranë mend sa hajnin ka ba, ka me i ranë mend sa namazet i ka lanë, ka me i ranë mend sa zullumin i ka ba njerëzve. Për çdo sent ka me të ranë mend. Lidhja me dynjan, videot kanë me të qarkullu në për trum, audiot ka me të punu në përvesh. Pse ja bona, pse e ktheva. Dhe secili ka me e dit që është e shkruar prej melekëve kiramen katibin ya'lamuna ma taf'alun, janë melekët të cilët e din çfarëdo që keni vepruar ju. A dit na e dim që Allah po i dim këto mesele dhe s'ki ka shkon, se kesh të thonë ka e the qafa. S'ki, kime najt e ki xhehenamin, do të me kalu për mito për me dalë në gjennet. Kush po t'jep garant që s'ki me ra këta. Sa e sa kemi pa para syve që kanë me ra në gjennem. I vetëmi sent që ka me të shpëtu në kalimin e urës siratit është që ky iman, që ky shahadet që e posedon, që kjo shahadet që është la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, dhe vepat e mira që ti kime i pasu pas shahadetit dëshmis tënd. E nëse veprat i ki të pakta për ty lënë djekse për me dhënë shpejtësi me kalu siratin është namazi yt. S'punën benzini, si të met kërri pa benzina hec, nuk hec. E ty mundon me të nalë kërri për misirat edhe ti me ra poshtë. E poshtja e ka dalën shumë të randë, dhe sa azabin e ka shumë të fort, është në pyetje xhehenami. E atë ditë 7 grupe janë në hijen Allahu Taala, mesin e këtyne 7 grupeve janë
Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy veta të cilët janë dashur për hir të Allahut Teala dhe janë urrejt për hir të Allahut Teala. Për me dash, ndoshta i gjajmë dy veta që duhen për hir të Allahut Teala, veç më urrejt për hir të Allahut Teala rrallë herë gjajmë dikush, mos më i dhon selam njanit, baba për shembull, mos më i dhon çike selam pse s'është çika në të Allahut Teala rrallë herë gjën. Rrallë herë. Mos më i dhon djalit selam rrallë herë gjën. Për interesat dënjas prishemi sa dush. Pse me baba s'ken guti ku të kom thonë, hop shkot, je grabit shkot ai thej qafën më mos hajde tone. Ama pse se kanë robresh Allahit si duhet, rrallën gjen bab. Gati hiç që prishet me evladi për këtë punë. Që prishën ortak për interes dënjas shumë gjajmë. Që urrejnë dhe me dvetë, veç rrallë gjajmë që dy veta mi thanë, deri djetë kom dasht, se të kom pa që njeri moral shumë, ki din, ki frikë të Allah talë dhe për atët Allah të kom dasht, me posot për që se ti ke fillu me femna, ke fillu me alkohol, s'po agjeron këtë, edhe sot e të tjerë miqësin e prishim, a keni dëgju? Shumë rrallë keni me pa, edhe keni me një gjanat e tila. Prandaj thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditën e kiametit Allahu Taala do të pyet, ajna al-mutahabuna fi jalali. Ku janë ata që janë dash për hir timin? Ku janë ata që për Allah e kanë dash në një tjetrin? Me thonë robi vallahi filanin du me shku me i dhanë selam veç pse është njeri që ma mërmenet që është i dashëm i Allahu Ta'ala. Allahu Ta'ala ka thonë wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, dhe kush është fjalë më i mirë dhe kush është ma fjalë mirë se sa ai i cili thret në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Cili është fjalë më e mirë që flet se ai? Rrallë herë gjanë që dikush për hirtë Allahut me shku dhe me ba zjaret t'i kënd, vetëm me pa dhe me i dhanë një selam, apo me qenë një telefon, apo me shiqu një nevoj të ti me e kry. Allahu Ta'ala fut inshallah dashnin mesin e zemrave tonë. Prej cilësive të muslimanit të mirë është që muslimani nuk i dhënohet me vëllezërit e vet kollaj. Për çdo fjalë nuk prishet sikur fëmia ama gishtin e vogël u prishëm. Nëse pajtohemi ama gishtin e madh hajde po pajtohemi. Sot i sheh njerëzit gati për shumë sende të thjeshta, për çdo ditë e sheh prishet për intereset e dunjas. E Muhamedi alayhis salam hadith që transmeton Imam Buhari në Sahihun e vet, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nëse dy vetë ndahen në gabimin e parë që ja bëjnë ndaj njëri tjetrit, ta dy nuk janë dashur për hir të Allahut xhallahu xhan. Që që din që dy veta janë dashur për Allah, e këqyr sa janë dërushëm ndaj njëri tjetrit. Thoshte një hoq plak të na, Allah e rujt, e abëv gjennet, një hoq shumë i ndershëm. Thoshte, merja njërit adresën e mos e këqyr çka të folë mos nej. Nëse e din se ai menon mirë për ty, e najherë po të renon me naj fjalë, mos u idhno, se e din që ai ka mendimin e mirë ndaj te. Ama nëse e din që dikush menon keq ndaj te, e najherë po të folë mirë, po të bën lajka, opet mos u mashtro se e din adresën e atij dhe mendimet e tij e çfarë i ka ndaj te. Prandaj nëse me vllahun tënd je nda me një herë për një fjalë, për një gest, për një keq kuptim, kjo është shej për ty se përqindja e islamit, e imanit në personalitetin tënd është e ulët te Allahu Azza wa Jall. Sa njerëz sot i sheh që nuk flasin ndërmjet vete për punë të dunjas e jo për punë të Allahut Azza wa Jall. E thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith që transmeton Buhariu, nëse një njeri nuk flet me vllahun e vet mu'min besimtar më shumë se 3 ditë, atëherë le të shkojë mas 3 ditë dhe le ta kërkojë vllahun e vet me i dhënë selam. Nëse e merr selamin ai, të dy të marrin sevapin njësoj. Nëse ai e refuzon, hadithin Buhari, nëse ai refuzon dhe s'po don me ta marr selamin, ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ky që ka marrë iniciativën mi dhon selam pështon për gjunahit të shkputjes së lidhjes vllazërore. Që si pe selam. Ti pështesh, aja merr gjunahin, ti nuk ke gjunah të tillë. Ama thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith tjetër në Buhari, kush rri me vllahun e vet një vit i idhnum, e ka gjunahin të Allahu xhallahu shanuhu sikur me e pas vra këtë vëlla musliman. Gjunahin
e vrasit, sa katila të muslimanve i kemi neve në shoqërinë tonë me këtë cilësi e cila Allahu Gjalla Shanuhu nuk e dën mesin e muslimanve. Shiqoni sifatin e sahabëve të cilët Allahu Taala ka thënë shidda'u 'ala al-kuffar, kanë qenë të ashpër ndaj kafirëve, ruhama'un bainahum, po janë të mëshirshëm ndërmjet vete. Sot sa për juve muslimanëve me kolegët e juaj të punës jeni aty në guden tak ose kështu ose ashtu dhe silleni si jo më mirë, e çu shikini syt me xhamatin që jeni në xhami. Çu shekshur këto pse ardh nga tmeje, ai pse pas ka shumë mjekrën, ky pse pas ka bërë çet potez, dhe shiqoni vetin dhe imanin ku jeni me islamin e sheh përqindjen tonë të Allahu Taala dhe kvalitetin tonë të Allahu Taala. Qafirit që Allahu Taala, që pejgamberi alayhis salam ta ka ndaluar mi thon zotni, ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mos e thirrni kafirin zotni, sa herë ditë e përdor këtë fjalë, ndërsa Allahu tand mi thon o vllai jam, sa herë ke përdor për shokun, kolegan, xhamatlin në shtëpinë e Allahut azza wa jall. Secili musliman le të shiqojë veten e vet, se ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimu akhul muslim, muslimani është vëlla i muslimanit, la yadhlimu, ai nuk i bën atij zullum, ai nuk e nal ndihmën kur ka nevojë vllau i tij ndaj tij. Hadithin e transmeton Imam Muslimi, at-taqwa ha huna, takvallëki ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam është këtu, dhe 3 herë e përsëriti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe tha mos e shih mirësinë e vllaut tënd që ta ka bërë ndaj teje të vogël, ose ti mos e shih të vogël mirësinë që don me i bë ndaj ti. Qoftë një vëlla ta bën një të mirë, ky mundohet mja zvoglu vlerën e asaj mirësie që vllau vet ja ka bë, edhe thot ani çka ka bë, veç ato ke bëjnë kështu, çdo mirësi të vllau që ta ka bë ty, mundohu me e pranu si cilësi të mirë, dhe mundohu kur takosh me vllaun tënd të jesh i buzëqeshur, se buzëqeshja para fytyrës vllaut tënd besimtar është sadak te Allahu azza wa jall. Nëse ti kur takosh me vllain tënd musliman buzëqesh fytyra jote për hatër që e ke pa një rob i cili bie sejdë Allahu Taala. Neve folem me njerëz që kemi interes tregtis, ku jetë dos bre qysht kombe, se më kara malli sende, a kënë në hitë se do në veç është pyti interesi material, nësa aj i cili me ty në gjdo herë është në sejdë dhe namaz, bën dua për ty dhe thot Rabbana gfirli wali walideje wali l'mu'minine joma yakum al-hisab, Zot falem mu, fali printe mi, fali besimtar ditën që do t'japim llogari, aj që nga te në saf, ato s'do m'ja pasyt. Me to kur s'kesh, i ki muslimanët e sodit ndash baba haxhi ndash me mjekër. Kujton se ka vu kapuçin e haxhis do të manat shtrant edhe mralt me çdo njonin që e shes, un jam baba haxhia më. Muslimani do të mi kesh fytyra me vllajën e vet musliman. Ose ka shumë mjekër edhe çetën haramxhi edhe më kujtu vllaj kret janë ta çive që un jam mashallah. Siguron e kërkush. Ka thonë Hasan al-Basriu, ç'është modestia për ty ja sheh? Ka thonë modestia për mu është kur dalish jashtë sokakit me menu se kret muslimanët janë më burratmi se sa unë. Të na auto ndodh kjo punë, ja, të na janë kret, më zama kret janë të prishë munafika veç un kom me tamam. Hoç, kur kush po mbegenisën këtë dia. Mashallah. I ka i vetin qef. Që gypzën a ka i vetin qef e na bos për dev qef mas tënë. Ama me një veti pak më të ulët se vllau edhe tjetër kush, sigurisht se kishim me pas punët më mirë. Andaj tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dy vllazën që takohen me fytyrë të buzëqeshur dhe me zemër të pastër me një tjetër dhe i japin dorë, ende pa u nda, Allah ja u fal gjunat që i kanë bërë. Me takuni vlla, në xhami e ke pas selam aleikum, me ka për qafe, me e dasht, jo hat ta bëj se mos përfitoj që të sebab. Jo, për hatër të Allah Taala, pastro zemrën. Duje për hatër të Allahut azza wa jall, do ta sheh inshallah se Allahu Taala do të jepet ty bi'idhnillahi Taala sevap. Po ashtu për obligimeve tua që ki dhe vëzërve tu dhe për cilësive të muslimanit është me qenë këshill dhënës edhe këshill pranus.
Muslimani edhe jep këshill, nasihat, po edhe merr këshillën dhe merr nasihatin. Disa ishe shumë kanë qef me dhon këshilla, veç me bo mu qutimi i dhon këshilla ti, kiameti kris, se i dogot veti që shbeti me dhon mu, po di be këti kush je, edhe nuk kush jam, unë kom diplom, bre, unë jam hoq për ty, edhe unë jam për ty, Aristotel jam i fesën, këtë sa filozofski do të mi kalzu ati. S'ki mundësi, mos me pranu këshilla, se këshilla është shumë e lehtë me dha, po shumë e rëndë me pranu. Por sahabët kanë qenë të kundërtën, kanë shku dhe kanë kërku për njëri tjetrit këshill dhe i kanë thënë, nëse më sheh që jam gabim, këshillo për hirt Allahu Teala, mos më lejo që të jam prej humburve në ditën e gjykimit. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, al-mu'minu mir'atul mu'min, mu'mini është pasqyre e mu'minit. E përmirësojmë cilësi, sigur kur del para pasqyrës e këshyre ku i ki flok keqe, ku i ki mjekrën keqe, ku i ki, se disa thëjnë ku kom me të parru të këshyre edhe qatë vend të arruj, disa e këshyren kravatën, e këshyrin këmishën, pse e përmirëson ku e ka gabimin, e përmirëson ku ka gabimin. Pse nuk bëmi na me përmirësu vete ku kam gabim me këshyr që tha Allah dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe unë ku kam përqindjen time për me i thonë vete që jam musliman. Sot kur shkon dikuj me i dhon këshill dhe nasihat, çka të thënë? Mas pari çpis kanë me thonë këshyre bre punët e tua, pse bre pe përzihesh njerit, mas e përbosh, s'po të dën kërkush, mas e s'ka çe kërkush me të pa. Dhe sahabia thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam i kom premtu që gjithni kom e fal namazin, kom e dhon zeqatin dhe kom e qenë këshill dhënës ndaj vëllezërve të tjerë musliman. E sot të na mu qu me dhon dikuj këshill me njëherë thënë, a di qka, se cili me dhonit e këshirë punë të veta. Ti pas ke met mu me më dhon këshill, ti pas ke met me më dhon mu nasihat, ti muno është nisa me i kalzu, thot, po ti ke gjënan që e ki nis ty me ti në gjë gjënat. Po pëse s'ke ardhë mu me mi kalzu këtë gjënat? Në që është dikuj mi thonë, la jam është mi me lonë cigarë, ti ma përkalza. A ti shko bonu i mirë atjene ma atone, ti që s'po folës, a ti bonu ma atone, me një herë mundohemi me qërë, njerës të cilët mundohemi me ja mujtë dikuj me fjalë e harrojmë që ja mujmë veti dhe askuj tjetër. Muslimani është njeri i cili sakrifikon, muslimani është njeri i cili kontribon në rritjen dhe lartësimin e fjalës Allahut Azza wa Jall. Muslimani gjithni mundohet veten e vet me lartësu nga Allahu Teala, mundohet prind e vet me i lartësu para syve të vet dhe shoqërinë islame muslimane me rrit para vetes. Edhe një njeri tha, ja Rasulullah, çfarë të bëj për prindërit e mi? Tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, bën dua për prindërit e tu. Qa më që me bë për babën edhe nënën? Të na thënë me vlit do më bë. Ti bën dua. Duaja ku bëhet mas shumë ti? Bëhet namaz 5 herë në ditë ti ki me thonë, ka sa herë të ja. Rabbana ighfirli wa li walidej, Zot falë mu, fali prindët e mi. Po vdes baba ka lënë djalin me cigare në rrugë, dhe fret aty në hajde kryto më shpejt se ta çojmë xhenazën se do më rash shi. Dua shkan me apo babës për shëndetin e fundit. Bjen gala ka marr motra me lip mirazin ajo, çfarë la per dhëndër ka marr dhe me ma marr mirazin. Ai galet i ka çetër ka baba xhenazë. Kush i ka fajet? I ka fajet baba. Pse që shtu e ke mësuti me babën qyre fiton në i pare se kërkuj këshir baba filoni prej tezgave u bo shleperash me shlepera ti ishe kos më tanë kur gjo zbone bebir tanë ditën gjami bla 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 tine a i hoxha pagu që shkon gjami ty kush po të pagu në gjali që po shkon gjami muhabete Allah fësa dush më sene ema se këti babës jo valla gjali si a fali gjenazën po mës t'ja fali gjenazën gjali si a fali se baba i kam su më kosh shleperash dhe i nga mas shleperit atjene e ty të këshyra hajde inshallah ma shpejt për cjellë. Prandaj mundohu me lanë pasardhës i cili do të cilët mirë ndaj te. Muslimani është i but me muslimanin, sjelljen e tij. Dhe ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahi i jep në butësi atë që nuk e jep në ashpërsi. Allah i jep në butësi atë që nuk e jep në ashpërsi. Kur çkesh më dhon dikujt një këshill, jepja këshillën e butë. Në shko me thonë, qafire, pise, bidatçi, qa ke boti këtë punë bre haram gjibre, zina qari madhi shekon ti. Këshilla nuk hipet në mas.
Këshilla i jepet në mënyrë individuale me shkolnirën dhe me thana ka mundsi diçka veç po du me të thonë. Nëse e jep dikuj këshillën para tjerëve që do të jam të forcë më pëlqen, do si fate që i kishe ti në syt juve për jap që to. Kësa i thon gjuhën arabe, nuk i thot nasiha, kësa i thot fadiha, skandal me ta marr fytyrë me të bë për 5 parë. Ktu s'ka për i zotë nasiha. Jepja nasihatin me po vetë. Mësë mi ditë kërkush mloja cilësit e këqijat vllaut tënë, ka thë pejgamberi alayhis salam, kush jam lën vllaut të vet, Allah jam lën ati marrët në ditën e kiametit. Kush jam lën vllajin në gjuna, Allah jam lën në ditë kiametit. Te ne leqis të mlën gjunat, po t'i shpalosin, po t'i qesin halat shtojnë atyne. Edhe vjen me thotë valla po thojnë. Kërkush so hiç kjo të thonë. Dhe sa ditë kiametit, thot pejgamberi alayhis salam, Allah i afrohet robit ti dhe i thot ja abdi, o robi jam, apo të kujtohet filan dhe filan gjunahit e cilin e ke vepru, ta përmend në inat që ke bën për Zvicër, e këshyrtin qitat se ke pas, i thu po ja rab, thot Allahu Teala, po i thua mos e pash në qitat gjunave të mia, Allahu Teala thot ja kem lu filanit të birit filanit një gjunah që e ka bë, ke shu dhe s'ke shku mja për hap gjunahin e ti, unë e sot ty po ta mlej gjunahin të cilin e ke vepru, kur kush s'ka me di gjunahin tëtë. Se në na, kena meni për një qeter në ditë kiametit për gjunahet të cilat i kem vepru në këtë dynja. Dërsa gjennet lit kanë me i marë librat e vetë dhe kanë mu krenu me librin e vetë të cilin e kanë të mushë me veprat mira dhe ka me thonë, ha mu krau kitabia, që qitapi jable të zomani që akon punu, si kun në zansi që livdohet me notat e veta, pesqet e veta, ashtu do të krenohet gjennet lija. E gjennet lija që ka me thonë. Sun thot aty o qilo token përbi se marova këtë dynjaja, morën vesh. Dhe sa të ne për fat keq, jo që nuk mbullohen mangësit e njëni tjetrit, po të ne edhe bëhet gibeti aty në mangësive. A keni qika filonit që ka ish, a keni gjalli filonit, a një të bërë me filonit që kish ba? Na i herë shejtani të afrohet nëmën të dinit ti me ba. Ej, subhanallah, që apo mdhimet maraj, po i kish bo qëtë pune, kujtoj se u ka bon din, shejtani është tin mja bo gibetin, e të thonë veç në fund, subhanallah. Si kur qëti me këshyr televizorin, mi pa femnat cullak, edhe i këshyre ej, subhanallah, që shë prish dënjoja, ba asyt halaj katin, Ama qëti shejtani, hajtë bare qatë subhanallah, pak me tap shtjel, kurse e ka për hatër të Allahut, azogje. Për fat të keq. Edhe kjo puna e gibetit, Allahu Teala thot, mos e përgojoni njëri tjetrin, a keni dëshirë me hongër vllaut juj mishin të qenë të vdekur? Tha sahabët, ja Rasulullah, neve, sta pejgamberi sa mos ja përmendni, a dini çka gibeti, përgojimi? Tha Allah dhe i dërgumi din ma mirë. Tha Rasulullah s.a.s. Përgojim është mja përmend vllaut tënd sendet të cilët ai s'ka qef mja përmend në prezencë. Për shembull, ti thu vëlla që ky e ka çet cilësi edhe çet cilësi. Kur ai se bën mohabeti, si thua pa çeto buhura ky çështë. Nëse ti s'ja ke thonë. Kur qohët, kena marak mja thonë, ose kur së është prezent, ja themi, që kjo gibet. Thanë sahabat, ja Rasulallah, se të ne popli thënë, po kur gjo brë s'poshtoj, që to cilësi i ka. Thanë sahabat, ja Rasulallah, po ne nuk poshtojmë. Nëse i ka që ato cilësi, nëse i ka që ato cilësi, është gibet. Nëse si ka, është iftir, është shpifje, ti e të shpif për tëne. Ajo është gjuna halama i randë, se sa gjunaj i parë. Po ashtu, muslimani i mirë nuk qënë haset, muslimani i mirë nuk qënë zilip se Allah ja ka dhanë filanit mi pas, djem që pipunojnë edhe i ka bo 15.000 frank në muj, thotë alhamdulillah, Allah ja ka dhanë evlat të hajrit, edhe unë të kisha pas sigur aj evlat të hajrit, të na thëjnë, hajtë inshallah i digjet në i dyqona në i shpije në i sende, veç ti hekt. Haseti që ka din, haseti është, zilija është, me lyp që Allah i mja marë atë mirë. Edhe që ka bënduate në atët, ajtë inshallah ja rabi i bëtë që kja. Që haseti? Haseti i shkatron veprat e mirë. Resulullah sallallahu alaihi wasallam një ditë ishte që shtune si kur ne që jemi në gjami, edhe vind të njani. Tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam që ky tash i ka me artë është gjennet li. Kërë e këshyrën njanin e panë, normal njeri, se kështu pa kur në saft para në aktivitete sende, su ku me thonë gjatë që atjene në qyshët gjamis, kur nuk i njëhet zonë.
Opet ditën e dytë e përsëritë Resulullah sallallahu alaihi wasallam tha që ky që ka me hinë që tash është xhenet li. Kur e pan, pikat e abdesit pikin, po hina ngati s'po di çfarë pekëqyri në xhamia. Ditën e tretë njëjtë ju vum brapa Abdullah ibn Amr ibn As tha duma po çka të bë ky njeri që Resulullah sallallahu alaihi wasallam tu kon gjallë kallëzë që është xhenet li. Çfarë nimet i madh me kon kot pejgamberit alayhis salam edhe me i pa xhenet li gjallë tu het për mi tokë. Sikur Resulullah sallallahu alaihi wasallam që kishte tregu për femën kush është xhenet li, Ibn Abbas i tha njanit, a do më të kallëzu për një grua që është xhenet li që po ecën në dynjë se të na thën këtë grad xhenem shiqërvorri që u bëjmë 2 metra felloj se këto janë të këqija. Ai një gru kishton e bani se burrat i qelin vorra se ti ishim kona me u qel juve bonari u kishim bërë. Ju kollaj neve me na shti ma fell. Ti ishim kona kishim na juve që ju kishim bërë vorrin. Mirë po, kjo grua hecke, i tha Ibn Abbasi, apo do me të kallëzu cila o xhenet lik, që hec për mi tokë. Po tha cila, tha që kjo gruja zeza, bëshe. Që kjo grua, Resulullah s.a.s. i ardh një ditë dhe i tha, ja Resulullah, kom epilepsi, jam e smut, i bjerë të fikt, i tha, luta Allah në Allah me ma hek smujen. I tha Resulullah s.a.s. po bëj dua Allah i ta hekën, ama nëse bësh sabër lekil gjenne, e lusë Allah me ta dhanë gjennetin si të bëj sabër. U kujtu gruja, tha po heki pak në dynja, tha ja Resulullah, bëm dua Allah i gjennetin me ma dhanë. Ama tha dhe një send, tha kur po bjerë të fikt, tha spekqyri avretet apo mqilen ajo, po mheket shamia, po mqilet dhe një kom dhe një dorë, kishra ngajle sahabika e në gjendje të fikt, po mshihen avretet. Lutë Allahun gjalla shanuhu mos të mshihen avretet. E i tha pejgamberi alayhis salatu selam, boni dua që Allahi me bo nësi gjendi ramin e saj që bile spaku avretet mos mi u pa. Muslimon ka tona me mentën kry lypin me ble për mi qel gjyksat kom durt edhe sendet tjera të cilët ja ka ndalu Allahu azza wa jalla. Pandaj tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam që kjo është xhenet lik. Dhe Ibn Abbas i tha që kjo që po vjen është xhenet lik. Dhe tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam që ky që po vjen është xhenet lik. Kur shkoj ky sahabia, thahet takshire çka ka bën që ky hini Abdullah ibn Amr ibn al-As 3 ditë najti e 3 net. Pekshur kur gjos ka diçka të veçantë te ky njeri, përveç edhe pekshur sabah normal pe fanaj namaz natës po ban. Ne xherim ekstra jo, ne namaz ekstra jo, ne sadak ekstra thëmë ky si na mos mora veçet mesit. Wallahi jam tha çështo Resulullah sallallahu alaihi wasallam tha për ty çka është puna jote. Akiti na i silsia një send ke bëha, që ka puna jote, që Resulullah s.a.s. tha për ty e gjenet li, Allah tha zdi kur gjo s'ka, që shto që shmë ke pa, kur gjo për ty s'kam bëha ekstra, veç e kam një cilësi, kur bi me flajt, tha, se qoj haset kërkon, bira, edhe për kërkon s'menaj. Kretë me që ka bëha ditën e fali, me kërkon nuk më lidhet zemrë, të na tën natën njëri të i hongër dhe gjishta dhëmë, qysh do ma tha, e shebre pizi be nese që ku mi bo, po vallaj mos ma ndohë, se pa ja këthy me qështu, masane jo vallaj me një gjenet, për ty s'ka thonë Resulullah se salam edhe për mu, se na i kemi që jam gjishtat e nervat e prishemi, e sa sahabia ka thonë, une kur bi me flejt, për kërkon s'menaj keq, edhe his menaj, për me i mashtru vëzrit musliman, hadithet transmeton e se ajo dhe Imam Ahmedin musnedin e ti. Dhe sa na tën natën më nëmë qysh me shit këtë kërën që ka nis me trokerat motori, kujt ja shoj nesën në dorë. Se po do të mishti 1.500-2.000 frank, po do që shdo musha filon, hajsa e matrullan s'merë veç në kërë, që ati kom ja qu, mjallë shu. Kujt ja lojnë dorë qikën, kujt ja lojnë dorë shpin, kujt ja lojnë... Andaj, Allahu Teala nuk na e jep të mirën, pastaj se nuk jemi të jadash të mirën vlezërve ta. Po ashtu muslimani nuk e rëndon vlau e vetë musliman me lakabe të rënda. Nëse e din që vlau jut nuk po dën të mja thonë një emën në qmus, mos gabo me thi vlau me qëtë emën. Se të na shkon edhe ku je qërë, më mos më të i qërë, je lopë Allah e lopë që je ti. Në me shku mi thonë vlot fjallë të mira, jo me shku mi thonë fjallë në nëqmimit dhe fjallë të randa. Gjuha muslimanit është melhem për zemrën e muslimanit e jo me qenë gjuhë e cila e idhënën vllaun e ti. Po ashtu muslimani, sikur që thash, nuk është musliman që mashtron. Muslimani kur mat nuk mashtron, nuk trahton fjallë.
Ka thënë pejgamberi sa men ghashana falaysa minna, kush na mashtron neve nuk është prej neve. Kishte pa një sahabi kish dal me shit grunin e thatë kish shit për mi, grunin e lagtë kish shti për fundi. Resulullah sallallahu alaihi wasallam shkoi dhe i shtini durt për fundi. E pa gruni i lagtë. I tha pse këto se ke qit tu për mi? Sigur të na specat i lojnë më të mbajt për mi aty në na që ka që ki speca. Kur e qenë për fundi dalin që kaq. I shepat ligjonat e fort, natë ku që kaq. Kur ishti për fundit kalpt. Që kjo më në ghashena falaysa minna. Kush na mashtron neve, e ky nuk ka ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam si duhet në hlak. Pejgamberi vetë se ka mësu me usje në këtë formë. Po ashtu ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk është prej neve ai i cili e ngre armën kundër neve. Në vakë shkautën, shumë pak u qunë me që armë kundër shkautë, kundër vlaut sa dush. Ta s'pata që am i bo shkautë se vlajt në onën për aluj. Me vlavin kolaj po mirët vesh. Me vlavin kolaj. E ka dalu Resulullah sallallahu alaihi wasallam veç me matë shej vlaut. Zguzeshti me abo vlaut ton me thik, a ta më shëj një, mo se po tutna. Ose a ta provoj njëra tutësh me lovaq me këshyrë, ose me altijës, ose me se zguzesht me matë. Të na që thënë shejtani e mush. E mush ka ardhur në hadithet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam që shejtani mundet me ta fshu shigjetën edhe me shku edhe me emyt vllaun tënd musliman. Precisive të muslimanit është që është gjymert, është dardhëns. Nuk është sifati muslimanit me qenë dorën me pas maghlul, me pas tamaqar. Vjen puna me dhanë zeqatin, vallahi s'u ka jap se duhet me martu fëmijë të shtëpisë, kom drejt që terasën e çatone, 700 sena vjen shejtani ti kujton, çka u dashti me bë kët vend pushime. E ti sunë ke bë. U dash me shtru parketin, jo laminat ke ma mirë. U dash me ndrejt garazhin, jo u dash me ndrejt fasadën, jo kauçat ka thon gruaja me ndru, se po na dham shpina. U dash çat punë, vjen shejtani thotë çato parë që duhet me dhon zeqat, laj se duhet me shku me ndrejt ato meselë. Edhe s'let ty më konë gjemert. Nuk let ty me kontribu për gjami, nuk let ty me kontribu për ila, për mbrojtjen e dinit Allahu Teala. Edhe ju nëse nuk kontriboni për gjamiat e juja këtu në diaspor, si keni me arrit me erujt ardhmërinë e vladve t'ju? Qësh keni me erujt ardhmërinë e vladve? Nëse ju si ja u bani e vladve t'ju gjamiat, jetojnë me mija shqiptar me një vend, nuk janë gjende me marrë një gjami e vladve të vetë. Me u ba vend në cilën ka më thirë e zanë. E pas të në shpresojmë se ka me qenë ditët më të mira për ne. Po ashtu, muslimani i mirë bën dua për vllajën e vetë musliman, se jem në fund, bën dua për vllajën e vetë musliman, ku se sheh. Jo kur ta shehe për para me bë dua për vllajën e vetë. E ty Zoti trulbe që më ka ra malli, e ty Allah i kështu për mrapa, heq me harru. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, duaja që mas së shpejti pranohet është duaja e cila bëhet për vllaun tënd kur s'është ai prezant. Hadithin e transmeton Buhari. Kur s'është vllau i prezant, bën dua për të. O Zot, vllai jam ka problem me evladin e tij. Vllai jam ka problem me rrezik. Vllai jam ka problem me shnet. Allah Teala i dha shifa ya Rab, Allah ja pasurov sofrën e tij, Allah ja largov smujin e tij, Allah ja përmirësoft evladin e tij, Allah kështu bëhet dua për vllaun edhe motrën tënde. Allah i këtë dua dën, edhe ka thënë pejgamberi alayhis salam, me la që thot edhe ty. Çka të bën dua për vllain tënd për të mirë, me la që thot o Zot jepja edhe këtij që po bën dua për vllaun e vetë. Me po sot për fat të keq, për me nem jemi të parët, për me bo dua. E i kishin thonë njonit, kishtë thonë, o Zot, me më dhonë mu konë një kurban të kom. Në kotë Musës a.s. është thonë që ka ndodhë këndodhi. O Zot, i kishtë thonë Musës a.s. Ja Musa, shumë po kom qef me pas një dele. Lutë Allah me më dhonë. Dhe Musës a.s. i thotë Allahu Teala ja pranoj, veç në të bëjë dua që Allah i mja dhonë kojshiz vetë 2 dele. Edhe thot Musa alayhis salam, Allah po ta pranon duan si të bësh dua ti për vllajën ton, me thonë o Zot, ama mu një kushis ta 2. Tha kushis 2 apo la kret, ai s'po du. Edhe qatë njënën nuk dojke për veti veç kushia mos t'i ketë 2, subhanallah. Muslimani ka merhamet. Prandaj dije, këto po mundohemi me di sa përqind jemi musliman, se cilin tash sifat të këshyre vetën, sa po vleshim në atë Allahu Teala. Muslimani ka merhamet.
Muslimani ka mëshirë. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Thot pejgamberi sa mëshironi ata që janë tokë, ju mëshiron ai I cili është në qiell. Munohu me mëshiru vllaun tënd. Kur ta shehni fukara, shko me vllaun më. E shehni të smund, shko ndihmoj. E shehni jetim, shko edhe ato spaku kokën e jetimit, veç me aprek kokën e jetimit, për çdo kime të flokut, Allahu Taala ka me të fal, ka një gjëna për çdo kime. Po me dhon me hongër. Po me vesh mbati jetimin. Se cili prej neve let kujtohet unë çka kom dhon fise vilila, veç kujto. U bo lufta, ku I kam dhon kur kam shku në Kosovë? Ku I kam dhon që kom një që ka një gjendje tron? Filan punëtorit është në Zvicër, ka smu baba, nana, e vladi ka harxhu 100.000, 200.000, këti ka harxhu. A kom shku një herë me e pyet? A ki merhamet? Mëshironi ata që janë tokë, jo mëshironi ai që është në qiell. Nëse Allah ja shton një popullit fukarallëkin dine se ka as si rrjedhoj se këta zenxhina kur e ka si kanë nimu fukarave të vet. E ti nëse si jep fukaras, Allah I ta merr edhe ty. Në Kosovë, në Ferizaj, që tash 1 milion euro u bo dame të Breshtin. Nënën e Deçanit, Bresha. E pejgamberi sa na ka kallzu për një person I cili e ka nini zo, veç një herë e ka nini. Në ftyrë tokës. Meleku, thot melekut Allahit ka urnu me shku me ujit bafqën e filanit. Edhe po shkon ky penjek e ren, ku të shku edhe nalet me një bafqë të filanit. Dhe kur e sheh bafqën e filanit, I jep selam edhe folin sa në thot ti ku, unë s'pot një të kushjet, ti të të sus një, po emnin? Allah tha kom një nalt në qiell. Tu tha meleku, Allahit ka urnu me shku me ujit bafqën e filanit. Çka e të bo bezotni? Çka e të bo Allah? Ka thonë, Allahi kur gja, veç 1/3 e bereqetit e kthejnë tokë, 1/3 e maj për familje teme, 1/3 e produktit jo u jap dhe është përndaj fukarave. A pe jep fukaraz, Allah jo pet vetëm ati pe qën uj. E ti buj ki jam, as pe jep hiq kërkuj, as koshiz, jo Allah e loj prishet që aty në bastoni, si ju japon e këtyne, unë jam munu, disa njerë se mi ka bo. A I ka loj ke frajeri aty në me kërë, kur s'ka me mnimu. Të na me njëherë me I natë që në mesilën. Do mu kalë Patligjani, Kastraveci, Bostoni, si ja. Mu jënë do familje fukara, nuk I ja. Jënë do jetima, si ja. E Allah I na e murë kretë masane. A që u bo, në harroj Zotit, harrën Allah ta'ala. Wala takunu kelledhine nësullah, fa nësau me nëfusahom, mosu boni si ata që harrun Zotin, Zotit I harrën ata. Ban rahmet, Allah I të ban rahmet. Ski rahmet, men la yarham la yurham, kush mëshiron nuk mëshirohet, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Sahabia e parë Resulullah sallallahu alaihi wasallam pedo Hasanin Husainin, tha unë kam që ka çevlat ja Rasulullah, kursi pullin ere se të na burni, mos me kap ngryk djalin në syt prindve, mos me hunxën goj. O gjën e sa vjet ju trid vallahi shumë kur gjom, kur fa burni s'kishet. Burni lako me eduku e vladin me të respektu. Rasulullah s.a.s. me ka dasht, tha pejgamberi a.s. ti që si put ke dhe si dej ke vlad të vetë, tha, që ka të bëjmë rë vlau në ty që Zotit ta ka hup rahmetin për zemrës tëndë. Që ka me të bëjmë në ty që Allahu Ta'ala ta ka hup ty rahmetin prej zemrës tëndë. Andaj lusim Allah në gjellëshanu me shtu rahmetin zemrat tona, ndaj vlezërve tonë. Allah në gjellëshanu në aboft matë misë sa që jemi. Allah në aboft të dashur islamin zemrat tonë. Allah në aboft dashur Kur'anin dhe sunnetin zemrat tonë. Allah i përmisoft grad dhe evlat tonë. Allah në gjellëshanu i përmisoft gjematin tonë. Allah i përmisoft të gjallar dhe prijetar tonë. Allah në gjellëshanu në përmisoft neve. Në aboft për atyne që e folin të vërtetën dhe e pasajnë. Allah i mos në aboft për atyne që e folin hakun e vet janë shkers dhe mos respektues të saj. Allah xhaleshanu na I fal gjunaat inshallah, na I pranoft ibadetet këtë muaj të bekum. Allah Taala na nxjerr të pastër prej mëkateve për këtë muaj të bekum. Allah na boft më të mirë që kem nis këtë muaj të bekum. Allah mos na shoh për mëshirës vet dhe Allah Taala na të boft në xhenetet e bukura bashkë me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana